Pajet, për fatë të mirë, nuk ka patur viktima të tjera në këtë ngjarje të rëndë, përderisa në zonë, në atë zonë ka edhe banesa të tjera, por edhe familjar brenda banesës. Policia është vënë në ndjekje të autorëve të dyshuar të krimit, por deri më tani, duke qenë se një kohë shumë e shkurtër dhe mendohet që kanë qenë vrasës profesionist, nuk ka të dhëna në lidhje me identitetin e tyre, por nga ana tjetër, policia e ka të skeduar Gentian Beljan. Së pari ai u skedua pas largimit nga punonjës i policisë së Burgjeve, u arrestua si personi përfshirë në vjedhjen e një automjeti i cili ishte përdorur më pas në vrasjen e kryekomisarit Britan Lamajt vite më parë. Në ato kohë u arrestua bashkë me Enver Stafukën, një emër tjetër i njohur i botës së krimit, i cili më vonë, sipas edhe të dhënave të publikuara në emisionin Në Shinjestër, ata u takuan dhe pak kohë më vonë Enver Stafuka u rrëmbye nga njerëz të veshur me uniform policie. Dhe prej asaj dite nuk dihet asnjë dhënë për fatin e tij. Gentian Betja njihet për përplasje të forta me vëllezrit Valter dhe Durimbami të konsideruar si të fortët e Niklës, e po ashtu është në përplasje të forta edhe me Marklen Hakën, një tjetër personazh i njohur i botës së krimit, i cili jeton në fshatin Zez të Krujës. E qartë, Klodiana, për atentatin që është bërë pak muaj më parë ndaj Betjas, ku mbeti i vrarë kunati i tij, a ka patur personat arrestuar apo të shoqëruar nga policia në atë kohë dhe cilat dyshon policia që mund të jenë edhe armiqt apo kundështarët e tij që mund të kenë bërë atë atentat? Atëherë duhet të sqaroj, Renaldo, që në atentatin e Korrikut të vitit 2023, shinjestri i tij ishte Gentian Betja, por ai arriti të shpëtonte duke u larguar përmes një are mistri dhe ndërkohë mbeti i vrarë kunati i tij, Ramazin Sino, i cili ishte një personazh i paskeduar asnjëherë nga policia, punonte në prokurorinë e apelit në kryeqytet si shofer i drejtuesit, ish drejtuesit, më fal, të prokurorisë. Asaj kohë ishte një personazh i cili nuk ishte patur asnjëherë problematika, por pikërisht në atë kohë ai shkoi të shoqëronte dy nipat e tij të mitur, pra fëmijët e motrës, djemtë Gentian Betja, dhe në momentin që a i hyri, pra automjeti hyri në oborin e banesës, u qëllua me breshuri Kalashnikovin nga të paktën tre persona, si kurse dëshmuan pamjet e kamerave të sigurisë në atë kohë. Autorët e dyshuar pasi qëlluan për vdekje me sa duket gabimisht Ramazan Sinon, sepse objektivi tyre u largua, plagosën edhe dy djemtë e mitur të Gentian Betjas. Pak ditë më vonë, policia e shtetit shoqëroi si të dyshuar kryesor Valter Bamin, i cili në atë kohë ishte një personazh jo vetëm shumë i njohur dhe në konflikte me Gentian Betjan, por nga ekzaminimet në dorën e tij të majt u zbulua një mbetje e barutit, e cila dyshohej që mund të ishte shkaktuar nga qitja me armë zjarri. Po çfarë ndodhi më pas është fakti që ai arriti të konfirmonte për prokurorinë se mbetja e barutit në dorën e tij ishte pikërisht e lënë nga një armë sportive që kishte me leje, dhe vetëm pak ditë më parë prokuroria e Tiranës vendosi t'i drejtohej gjukatës me kërkesën për fushimin e qështjes, sepse nuk arriti dot të ngrin të akuzë, edhe pse arrestoj me buj Valter Bamin në lidhje me këtë ngjarje si të dyshuar, nuk arriti të ngrin të as akuzën arambajtës pa leje, aq më pak të vrasjes, dhe tashmë prite që Valter Bamin të jetë i lirë për balë drejtësisë në lidhje me këtë ngjarje të rëndë, ndërko që avokati Valter Bamin ka kërkuar revokimin e masës sigurisë. Kjo çështje është duke u zhvilluar aktualisht në gjykatën e Tiranës, ndërkohë që pavarësisht hetimeve nuk ka patur asnjë të dhënë në lidhje me autorët e dyshuar për masakrën e Korrikut 2023 në Larush. Nga ana tjetër, duhet kemi parasysh që Gentian Betja ish punonjës i policisë së Burgjeve, ju ka shpëtuar disa atentateve. Disa kohë më parë ai u qëllua teksa u ftonte me automjetin e tij në afërsi të një karburanti, mundi t'i mbijetonte atentatin, ndërkohë që në vijimësi ka patur tentativa për eliminimin e tij. Një tjetër ngjarje e rëndë ku ai dyshoi që ishte i përfshirë dhe që e vuri në konflikte të forta me Marklen Hakën ishte ngjarja e shtatorit të vitit 2019, ku të paktën 8 persona